ju rikim ultimatum të prerë ramës dhe bashës, ju jeni pala përgjegjse. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ju rikim me anë të një statusi në rrjetet sociale Twitter i ka bërë thirrje të fortë kryeministrit të vendit, Edi Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për marrëveshjen e 5-qershorit. Ne e kujtojmë kryeministrin Edi Rama, Lulzim Bashës dhe gjithë udhëheqësve të tjerë, të gjitha angazhimet që ata kanë bërë në lidhje me marrëveshjen e 5-qershorit dhe çdo mas përtej kësaj. Angazhimi, propozimet dhe kundër propozimet duhet të jenë me mirëbesim. Gjithmonë do ju mbështesim, por ju udhëheqësit jeni pala përgjegjëse. Shkruan ambasadorja.